Dhoma penale e gjykatës së Tiranës dënoi me 60 orë punë të detyruar në komunitet ish kryebashkiakun e Kavajës Elvis Roshi, duke dhënë kështu dënimin e parë për një zyrtar të lartë për ligjin e dekriminalizimit. Roshi kishte kërkuar gjykim të shkurtuar, ndërsa diçka e tillë u pranua nga prokuroria. Në vendimin e saj, gjykata e dënoi me 7 muaj heqje lirie ish kryebashkiakun e Kavajës, por me uljen e 1/3 së dënimit, por dhe kohën e arrestit shtëpiak, dënimi u konvertua në 60 orë punë publike të detyruar. Ish kryetari i bashkisë së Kavajës u shkarkua nga detyra pas akuzave se kishte falsifikuar formularin e dekriminalizimit. Elvis Roshi nuk ishte deklaruar dënimin e dhënë nga autoritetet italiane të drejtësisë për veprën penale të përdhunimit, të kryer në vitin 1995 në Itali. Po ashtu ai nuk ishte deklaruar se ishte dëbuar nga shteti italian dhe ai zviceran. Gjithashtu Roshi nuk ishte deklaruar se ishte arrestuar në gusht të 97-s në Zvicër me urdhër të gjykatës së shtetit të Zyriut dhe ishte dëbuar sërish. Akuza ndaj tij parashikonte dënimin me burg nga 6 muaj deri në 4 vite.